Përshëndetje nxënës të dashur. Me mua mësuese Fikri Robaj, sot do të përsërisim në lëndën e matematikës njësinë mësimore përcaktimi pjesës së një numri në faqe 103 dhe 104 fletore pune. Në rezultatet e pritura. Pra, pasi të mësojmë njësinë mësimore të përsërisim, ju nxënës të dashur, tregani pjesën e tërësisë si dhe ndani pjesën nga tërësia në mënyrë të drejtë. Po ashtu, shkruani simbolikisht pjesën e tërësisë. Si që shefni pra fmi, këtu janë disa fmi të cilet kanë afer vetës lule shtrydhe, se cili ka ndarë pjesën për vete. Qëfar me ndani? Ndani ju pjesët shpesherë me shokët apo shoqet apo dhe në familje, ushqimet apo gjërat të ndryshme, si veprani i ndani në pjesë të bravarta? Qëfar ka ndodhën në këtë rast? Gjithse janë 24 lule shtrydhe, janë 4 fëmi të cilët ka ndarë në pjesë të bravarta lule shtrydhet. Qëfar paraqetet grumbullimi i lule shtrydheve para se cilit fëmi? Pra, grumbullimi i lulleshtrydheve para se cilit fëmi tregon qerekun e grumbullimit fillestar të lulleshtrydhes dhe se cili fëmi ka nga 6 lulleshtrydhe. Por, mos harroni se simbolikisht e shënojmë 1/4. Pastaj, në matematik, bëjmë pjestimin e tërsis me emrusin dhe shënojmë 24 pjestu për 4 e barabart me 6. Pra, si që thame dhe më herët, se cili fëmi ka nga 6 lule shtrydhe. Shohim këtu, keni në liber këtë detyr, ku janë gjithsej 16 kube. Dhe më thonë, tërsia është 16 kube. Dhe është ndarë fillimisht në dy pjesë, që shënohet simbolikisht 1/2 në të dy pjesët. 1/2 e 16 kubeve mund është pra 8. Gjithashtu është ndarë edhe në 4 pjesë, se cila është shënuar 1/4 të se cila pjesë. Pra 1/4 e 16 kubeve është 4 kube. Dhe shënojmë, 1/2 e 16 kubeve është 8, dhe 1/4 e 16 kubeve është 4. Në vazhdojmë. Kemi një problem të cilën e lexojmë dhe pastaj e shohim se si është zgjedhur. Zgjidhur detyra, më falni. Gjyshi në vjesht grumbulloi 1620 kg kumbulla. Nga kjo sasi e kumbullave, 1/9 e përgaditi për tharje, kurse pjesën tjetër e shiti në treg. Sa kilogram kumbulla ka shitur gjyshi në treg? Për ta ditur se sa kilogram ka shitur gjyshi në treg, atëherë fillimisht duhet ta gjejmë sa ka tharë. 1/9 e 1620 është e barabart, 1620 pjesu për 9 e barabart me 110, pra edhe më herët këtë veç e keni mësuar. Pra gjyshi ka tharë 110 kilogram kumbulla, kurse ka shitur, atëherë i zbresim për ta ditur se sa ka shitur. 1620 minus 110 e barabart me 1440. Pra, gjyshi pas ka shitur 1440 kg kumbulla. Duke njësuar, thot plëtsoni. 1/5 është 1600. Atëherë, 1/2 e 1600 është 800, sepse 1600 pjestu për 2 është e barabart me 800. 1/4 e 1600 është 400, sepse 1600 pjestu për 4 është 400. Gjithashtu, 1/8 e 1600 është 200, prapë i kemi pjestu,
Dhe të fundit e kam shënuar qëllimisht për shkak se kur jemi, dhe më thonë, me shumë zumenin nuk kem nevoj, këtu kemi pas tre tetat, pra ndaj dhe kam shënu të gjithë detyran. Dhe më thonë, 1600 pjesu për 8 herë 3. 1600, më falni, pjesu për 8 është e barabart me 200, ku 200 herë 3 është e barabart me 600. Edhe këtë detyr po ashtu e keni në librin tuaj, ku këtu është kërkuar një dyta e 16-shit që është 8, pastaj një 4-ta e 12-shit është 3, një e dyta e 4-shit është 2, një 4-ta e 16-shit është 4, e kështu me radhë do të tjerat i vazhdoni ju familjë të dashur. Ngjyrosim në këtë detyrë kërkon të ngjyrosim aq pjesë të figurës sa tregon thyesa pranë saj. Si mendoni fëmijë si duhet të veprojmë? 2 të 7-tat, 3 të 5-tat dhe 5 të 8-tat. Si t'ja bëjmë? Shofim. Atëherë, me qenë se është 2 të 7-tat, gjithsej rrath kanë qenë në thesin e parë 28 dhe i kemi ndarë në 7 vende ku janë nga 4 copë. Pastaj, 2 të 7-at kemi ngjyros 2 ku janë rrëthume nga 4 dhe në këtë mënyrë kemi fituar thysën 2 të 7-at. Në thesin e dytë duhet të gjejmë 3 të 5-at ku kam numruar, siguri dhe ju do të numrani, janë 30 copë të cilat janë ndarë nga 6. Në këtë mënyrë janë ndarë në 5 pjesë dhe kemi marrë 3 kemi ngjyros, 2 kemi lënë që i bie 3 të 5-tat. Gjithashtu, e njëjta vlen edhe për thesin me 5 të 8-tat. Gjithsa janë 24 rrath, kemi ngjyrosur pjesën 5 pjesë dhe 3 pjesë janë të pa ngjyrosura që i bie 5 të 8-tat. Zgjedhim detyrën që keni në liber. 56-tat e 240-shit zbriteni thot për 2 të 5-tat e 150-shit. Fillimisht duhet ta gjejmë 56-tat e 240-shit, ku kemi vepruar një ici më herët. 240 pjesu për 6 herë 5. Atëherë, 240 pjesu për 6 është e barabartë me 4, sepse 40, sepse 40 herë 6 është 240, dhe kemi vazhduar herë 5, ku rezultati është 200. Dhe me thonë, 40 herë 5 e barabart me 200. Pastaj, kemi gjetur pjesën tjetër, 2 të 5-tat e 150-shit, ku 150 pjesu për 5 është 30, herë 2 e barabart me 60. Dhe më pas, kemi vazhduar për të gjetur se sa është 56-ta 240-shit minus 2 5-ta 150-shit. Kjo është e barabart. 200 minus 60 e barabart me 140. Vazhdojmë me detyrën e radhës. Në një klasë, sot me 32 nxënës, 58-at e nxënësve janë vajza. Sa vajza dhe sa djem ka në klasë? Për të ditur se sa djem dhe sa vajza ka në klasë, fillimisht duhet ta gjejmë thysën 58-at e 32 nxënësve. 58-at e 32 nxënësve, që është e barabart me 32 pjesu për 8, herë 5. Kjo është e barabart me 4 herë 5, që është 20. Pra, në klasë janë 20 vajza. Me qenë se dim se sa vajza janë, atëherë kemi, në me thonë, edhe numrin e përgjithshëm që janë 32 nxënës dhe shënojmë 32 minus 20, që është e barabart me 12. Në me thonë, klasa pas ka gjithsej 20 nxënës vajza dhe 12 nxënës djemë. Detyra e radhës. Radhetni të thysat si pas madhësis. Një e dyta, një e pesta dhe një e treta. Atëherë, i kemi radhit
dysat, ku një e pesta është e para, një e treta, pastaj një e dyta. Të tjerat i vazhdoni ju fami në shtëpi. Dhe ty shtëpije. Me qenë se ushqimet i përdorim gjithmonë, se cili atëherë dhe ty shtëpije është kërkuar të ndani një çokoladë në pjesë të barabarta dhe shëna për mes thysave. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.